Është momenti i eliminimit. Një nga ato çaste që e ndalon frymën, që e mbush shtëpinë me tension, që i bën banorët të harrojnë për pak gjithçka tjetër. Dritat duken më të forta, heshtja më e rëndë dhe çdo rrahje zemre dëgjohet sikur është në mes të dhomës. Sonte janë tre emra përballë këtij momenti vendimtar: Shëndriti, Juela dhe Edisi. Tre histori të ndryshme, tre rrugë të ndryshme brenda kësaj shtëpie, por vetëm një do të vazhdojë pa kthim. Shëndriti, i fortë në qëndrime, shpesh i drejtpërdrejtë, ka krijuar debate, por edhe respekt. Ai ka qenë një lojtar që nuk ka pasur frikë të thotë mendimin e tij, edhe kur e dinte që mund të penalizohej për këtë. Për disa, ai është i sinqertë. Për të tjerë, i ashpër. Por një gjë është e sigurt, nuk ka qenë kurrë i padukshëm. Edisi, nga ana tjetër, ka zgjedhur një rrugë më të qetë. Një lojë më të matur, më të kontrolluar. Ai nuk ka qenë gjithmonë në qendër të vëmendjes, por ka ditur të qëndrojë larg konflikteve të mëdha dhe të ruajë një profil që shpesh i çon banorët larg eliminimit. Një strategji që ndonjëherë shpërblehet, por ndonjëherë të lë në hije. Dhe pastaj është Juela. Një nga figurat më të përfolura në shtëpi. E fortë emocionalisht, shpesh impulsive, por gjithmonë autentike. Ajo nuk ka ditur të shtiret. Ka qeshur kur ka qenë e lumtur, ka qarë kur është ndjerë e lënduar dhe ka reaguar pa filtra. Pikërisht kjo e ka bërë të dashur për disa dhe të vështirë për të tjerët. Por loja është e pamëshirshme. Nuk mjafton të jesh vetvetja. Nuk mjafton të jesh i fortë apo i qetë. Në fund, publiku vendos. Dhe sonte, vendimi është marrë. Atmosfera rëndohet. Sytë janë të fiksuar. Askush nuk flet. Emri që do të dëgjohet do të ndryshojë gjithçka. Banori që lë përfundimisht garën sonte është Juela. Një moment që sjell reagime të menjëhershme. Disa mbeten të shtangur, të tjerë nuk e fshehin emocionin. Juela qëndron për një çast në vend, sikur po përpiqet ta përpunojë atë që sapo dëgjoi. Nuk është e lehtë të largohesh në këtë pikë të lojës. Nuk është e lehtë të lësh pas një rrugëtim që ka pasur aq shumë intensitet. Ajo ka dhënë shumë nga vetja. Ka qenë e vërtetë në çdo hap. Dhe ndoshta pikërisht kjo e ka bërë këtë moment edhe më të rëndë. Sepse publiku shpesh shpërblen strategjinë, por ndonjëherë nuk kursen as sinqeritetin. Juela përshëndet banorët një nga një. Ka përqafime, ka fjalë që nuk dëgjohen mirë, ka sy të mbushur me lot. Edhe ata që kanë pasur përplasje me të, në këtë moment tregojnë respekt. Sepse loja mund të krijojë ndarje, por largimi i një banori gjithmonë bashkon për pak çaste. Ajo ecën drejt derës, me hapa që duken më të rëndë se zakonisht. Një kapitull mbyllet. Një histori përfundon këtu. Por si çdo banor që largohet, ajo nuk del bosh. Del me përvojë, me emocione, me një pjesë të vetes që do të mbetet gjithmonë në atë shtëpi. Brenda, loja vazhdon. Shëndriti dhe Edisi marrin frymë më lirshëm për një moment, por e dinë që çdo javë sjell të njëjtin rrezik. Askush nuk është i sigurt. Askush nuk është i paprekshëm. Sepse ky është thelbi i lojës, sot shpëton, nesër mund të largohesh. Dhe sonte, ishte radha e Juelës të mbyllte rrugëtimin e saj.